Mes ditën e sot me Këshilli Bashkiak Durrës zhvillojmë mbledhjen e radhës në salën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 6 pika. Mbledhja u drejtua nga kryetari i Këshillit Bashkiak Ani Durmishi, ndërsa të pranishëm ishin 38 këshilltar. Përpara se të kalohej në rendin e ditës, u bë shpallja e vlefshmërisë së mandatit dhe betimi i kryetares së Bashkisë Durrës, Emeriana Sako. Duke cilësuar si privilegj detyrën si kryebashkiake, zonja Sako në fjalën e saj përcaktoi si prioritet programin e rindërtimit. Dua të falenderoj gjithë qytetarët e Durrësit që në datë 6 mars besuan tek unë. Për mua është një privilegj jashtëzakonshëm dhe një përgjegjësi e madhe për drejtimin e bashkisë së dytë në Shqipëri. Gjithashtu kam angazhimin që të shkoj deri në fund të gjithë premtimeve apo detyrave të cilat jam angazhuar përballë qytetarëve të Durrësit dhe në një farë mënyrë jam edhe krenare që do të jemi gjithë së bashku pjesë e transformimit të qytetit dhe ndryshimeve që do të psojë qyteti i Durrësit fal vizionit të kryeministrit Edi Rama. Në prioritetin tim do të mbetet programi i rindërtimit, pasi edhe këto dy vite puna jonë ka qenë fokusuar në këtë projekt. Unë dua të falenderoj kryesinë e Partisë Socialiste, dua të falenderoj gjithë anëtarët e Këshillit dhe Këshillin Bashkiak, të cilët kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në këto dy vite, duke mbështetur Bashkinë e Durrësit dhe mua në ndritimin e saj. Dhe gjithashtu dua të falenderoj gjithë ata këshilltarë që kanë qenë pjesë e fushatës time dhe kanë mbështetur kandidimin tim. Faleminderit të gjithëve. Pas u miratuar rendi i ditës në parim për të vijuar me miratimin e çdo projekt vendimi. Të 6 pikat morën dakordsinë e 38 këshilltarëve pjesëmarrës dhe nuk u shoqëruan as me komente dhe as me diskutime.